Ka dikim në mardhënjet uh, e kreministrit me faktorin ndërkomtar, të pak në kaj sa dim dhe kaj sa kemi parë, sepse flite që ata kanë sekustruar gjdo, gjdo komunikim që ka pasur me koni. Uh... Këmpetet për të parë. Drejsi Amerikane funksionon në më e vetë dhe matan konteksteve dhe përdorimeve politike. Dhe kur themë mbetet për të parë, në ditët e ardhshme, ne do të kemi pashmangshmërisht, hapa të reja të procesit juridik që zhvillohet në shtetë e bashkurat Amerikës. Ashë më tepër për një proces që ndajtë në dy qytete në mënyrë të pamarur. Përshu që mendoj që gjithë shka që do të konsiderohet e renë në kuadrë të këti procesi që përfshinë personat i ekstra Amerikës, pra jashtë Amerikës, pa dushim që janë në epicendrë të vëmëndje sonë publike edhe të pozicionit të arshëm të vetë kërë ministri në raport me njarjen dhe me procesin. Por edhe një proces politik në Kongresin Amerikan, duke të se do të njështë të shpejti. Kam përstupjen se nuk është me ato pritmëni që kemi ne në, në Tiran. është i proces i cili është njësur nga dy kongresmen uh -huh. dhe madhja ajo që është me rëndësishme është interesimi një senatorit demokrat në New York. Por të ende nuk është se kanë shnuar një proces brëndshëm brënda kongresit, janë interesimet që lidhe në kuadrë të konventës amerikane për informimin.